Nesër në gazetën Kosova sot mund të lexoni skandaloze. Si humbi Prishtina 4 vite të plota, kocëkoti me keqeverisjen e shpendamitit dhe vetëvendosjes të kapur me korporatokracinë kriminale. Pse Ameti me sejmenat e tij bllokuan investimin me 2000 pontorë dhe injoruan instancat më të larta shtetërore. Pse pa u shtiruar nga servilet e banditët e partive politike, nuk mund të presim qeverisje më të mirë asnjëherë në Kosovë. A janë investimet nga buxheti i Kosovës tepër të kota që po bën në autostrada në Kosovë dhe vetë tam për efekte elektorale. Lexoni të vërtetën në gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës, të përditshmën Kosova Sot.